هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين. وبعد الله نفلندرoj. Nga I falë dhe ndim kërkoj dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me drejt përveç Allah dhe se Muhamedi është rob I dërguar I Tij. Paqja dhe mëshira Allah që u shëmbitem mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Sonte me lenin Allah vazhdojmë që të flasim rreth etikës islame, ku si etikë e radhës do të jetë etika e marrjes së lesë për të hyrë në shtëpi. Islami si fe është fe e cila ja dëshiron shoqërisë lumturinë, edhe dëshiron për shoqëri çdo gjë t'i jep ose t'i jep shoqërisë një gjë e cila I bën dobi dhe ta mbrojë nga çdo gjë e cila e pengon ose I bën dëm. Islami dëshiron që shoqëria të jetë shoqëri imani, shoqëri bamirësie, shoqëri devotshmërie. Prandaj edhe Allah Zogjel e ndaloi zinon, e ndaloi immoralitetin edhe çdo gjë e cila çon deri tek ajo, me qëllim që shoqëria islame të jetë shoqëri e pastër e ndershme dhe të jetë e ruajtur nga çdo gjë e cila e çon deri tek zinoja apo zinoja e çon si mëkat deri tek shoqëria islame. Prandaj Allah Zogjel ndaloi moralitetin, mirë po ndaloi edhe çdo gjë e cila çon deri në moralitet. E një ndër ato që ndaloi është edhe shikimi. Pasi që Allah Zogjel ndaloi shikimin, Allah zbriti dispozita për sa I përket kërkimit të lezë për me hyrë në shtëpi. Sepse kjo gjë ndalidhet me çështjen e shikimit. Prandaj kërkimi I lezë për të hyrë në shtëpi llogaritet etik e lartë, etik madhështore e cila e mbron shtëpinë edhe shenjtërinë e shtëpisë së muslimanit. Çështja e kërkimit të lezë për të hyrë në një shtëpi ka ardhur urdhë në librin e Allahut Azza wa Jall dhe sunetin e pejgamberit të Allahut për një çështje. Shkaku I shikimit. Që truhet shikimi për arsye se mos ruajtja e shikimit ka mundësi që të bie shkak që personi I cili ka ardhur në shtëpi të shet diçka e cila nuk është e pëlqyeshme për pronarin e shtëpisë. Edhe pronari I shtëpisë nuk dëshiron që të shihet diçka në shtëpinë e tij. Prandaj edhe paraprakisht Allah Zogjel e ka urdhëruar besimtarin që kur shkojë në ndonjë shtëpi e cila nuk është shtëpi e tij, që të kërkon leje, të merr leje para se të hyjë brenda e mos të hyjë brenda pa marrë leje. Tek ne për fat të keq është e përhapur mesin ton se I hyjet në për shtëpitë tona pa mos kërku fare leje. Edhe fare as nuk ju bie ndërmend që të kërkon leje askush. Kjo është e rëndë për pronarin e shtëpisë, sepse ka mundësi në ato momente ai është duke vepruar diçka, ose është në një gjendje e pahishme që ai nuk dëshiron askush ta shef ashtu. Ose ka mundësi për me pa nderin e tij, gruan e tij ose vajzën e tij. E ashumran kur ndonjëri hyn edhe e shef ashtu, I vjen turp. E Allah Zogjel na edukoi, na mësoi se besimtari para se të hyjë brenda, kjo është edukat islame, fillimisht kërko leje. Nëse t'jepet leja mirë, nëse jo ktheu. Për arsye se kjo është më e mira për ju. Allah Zogjel në surën Nur e ceki çështjen e kërkimit të lezë në disa ajete. E ndër ato ajete Allah Zogjel thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu", o ju besimtar, "la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum", thotë mos hyni në shtëpitë e huaja hatta tastanisu, derisa ju të merrni leje për të hyrë ato. Ajetin tjetër thotë Allahu: "Ya ayyuhalladhina amanu, liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum", thotë o ju besimtar, le të marrin leje për jush ata që I keni sklever në shërbimin tuaj. Walladhina lam yablughu al-hulama minkum, dhe fëmijët të cilët ende nuk e kanë arrit moshën e pubertetit. Ajet tjetër Allah thot: "Wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulum falyasta'dhinu", thot kur fëmijët të arrin moshën e pjekurisë, le të kërkojnë leje, le të marrin leje për të hyrë brenda. Pejgamberi Allah thot: "Çështja e kërkimit të lezë për të hyrë në shtëpi është bërë për hir për hatër të shikimit." Kjo na bën me dije që Allah Zogjel besimtarve u ka bë me dije se në shtëpitë e huaja nuk I hyjet pa mos marrë leje paraprakisht nga pronari I shtëpisë. E ajo që ndalidhet me çështjen e etikës së hyrjes ose marrjes së lezë për të hyrë në shtëpi, e para nga ajo që duhet ta dim besimtari është se fillimisht prej sunetit pejgamberit Allahut është fillimisht që t'jepet selam para se të kërkohet
leje për me hyrë në shtëpi. Prandaj edhe i dha legjëratën e kaluar do të folën për selamin para se me fol për me kërku leje nga pronari i shtëpisë për me hyrë brenda. Për arsye se prej sunetit pejgamberit Allahu Azza wa Jalla është fillimisht me dhënë selam, pastaj me marr leje për me hyrë në shtëpi. Ka ardhur një ditë pejgamberit Allahut me një rast ku cekët që shkuan tek pejgamberi Allahu Azza wa Jalla. Edhe i than pejgamberit Allahut, i than aty hymi brenda, aty hym brenda. I tha pejgamberi Allahu shërptorit, i tha dil jashtë edhe mësoja këtij personit, mësoja se si duhet që të kërkojë leje, edhe dul jashtë i tha Esselamu alaikum, a ka mundësi për me hym brenda. Do thotë që kjo është forma më e bukur, më e mirë, më e përsosur, më e vlefshme për sa i përket kërkimit lejes kur hytim brenda. Do thotë që kur shkonte ndonjëri edhe troket nder, ose do thotë dëshiron për me hy, i thua selam aleikum, a ka mundësi për me hym brenda. Kjo është forma më e mirë. Kjo është forma e sunetit. A lejo tash me thon ndonjëri, po me thon a ka mundësi për me hy, ose a më lejon për me hy, edhe to lejon, nuk ka problem. Për arsye se shumë gjëra ndëlidhen me çështjen e traditës kështu. Mirë po, ajo do thotë e cila është më e preferuara, më e mira, është do thotë që fillimisht besimtarët fillojnë me selam, e pastaj kërkojë leje nga pronari i shtëpisë për me hy do thotë brenda. Ibn Abbas i thotë që Omeri shkoi tek pejgamberi Allahu Azza wa Jalla edhe kërkoi leje dhe i tha Esselamu aleikum, Esselamu ala Rasulillah. Tha pastaj Esselamu aleikum, atë hyja Omeri. Do thotë që kështu sahabët kanë kërkuar leje prej pejgamberit Allahut që të hyjnë tek pejgamberi Allahu Azza wa Jalla. Do thotë fillim me selami, pastaj ka kërkuar leje për me hyrë brenda. Kjo është prej sunetit pejgamberit Allahu Azza wa Jalla. Nëse ndonjëri e thot a ka mundësi për me hy, a më lejon për me hy, edhe kjo ban, nuk ka problem, lejohet, mirë po prej sunetit do thot është që fillimisht jepet selami, pastaj kërkimi lejes. Në atë kohë nuk ka pas dyrë, në atë kohë ka pas do thot perti. Prandaj selami ose atë kërkimin e lejes që e kanë bërë me selam. Ka thonë selam aleikum, një herë, dy herë, tri herë. Kurse tash do thot kanë ndryshuar çështja, mirë po në ato vende ku nuk ka do thot dyrë, edhe ka mundësi që të dëgjohet zëri, atëherë do thot thua selam aleikum, a më jep leje për me hy, edhe pastaj nëse të jep leje do thot hy, nëse jo do thot kthehesh prapa. Etik tjetër që ndalidhet me marrjen leje për të hyrë në shtëpi është që ai personi i cili shkon në shtëpi duhet që të rrijë nonën e gjatë ose nonën e majt. Qëllimi i qëndrimit tan nonën e gjatë ose nonën e majt dhe mos me qëndru nder është qëllimi që truhet shikimi. Për arsye se zakonisht do thot njeriu kur rri përpara kur hapet dera ka mundësi mu pa brenda se çfarë është. E besimtari kur shkon ndokun për me thirr ndoken, është mirë që të rri ose nonën e gjatë ose nonën e majt. Në varë do thot prej derës në cilën anë hapet. Nëse hapet dera nonën e gjatë, edhe shifet çfarë ka nonën e gjatë, ti shkon nonën e majt. Nëse dera hapet nonën e majt, atëherë ti shkon në anën e gjatë. Sepse ka ardhur thot në kohën e pejgamberit Allahu Azza wa Jalla, siç e thek do thot Abdullah ibn një prej sahabëve, thot që pejgamberi Allahu Azza wa Jalla nëse vinte tek ndonjëri prej shokët e tij, te dera e tij që nuk qëndronte përpara derës. Po do thot shkonte do thot ose në majt ose në gjatë. Në atë kohën e ceka se nuk ka pas perde. Edhe me ndej do thot ti përpara atëre, e ki pa çdo sendit që e kanë pas brenda. E atëre kanë ndejt ose në gjatë ose kanë ndejt do thot majt. Edhe kështu do thot është më e mira për një besimtar. Me qëllim që ta ruajë shikimin e tij dhe mos shofe brenda diçka e cila është e pajishme ose nuk do pronari i shtëpisë për me pa do thot se çfarë ka do thot brenda. Tu do thot që pejgamberi Allahu Azza wa Jalla kur shkonte tek dera e ndonjërit, atëre dëshironte që të më leje për të hyrë brenda, pejgamberi Allahu Azza wa Jalla nuk rrinte përpara derës, po qëndronte në anën e gjatë ose qëndronte në anën e majt. Lejohet ose bën për me ndejt edhe me kthit do thot shpinën ti do thot kthehesh ka ona, ja kthen derën shpinën, edhe do thot ndoshta kjo është edhe më e mira, ndonjëherë për shkak se nëse frigohesh e ka mundsi dera nëse çelët për me pa do thot brenda se çfarë ka. Largohesh pak anash, e kthen shpinën derisa dali pronari i shtëpisë. Kur del pronari i shtëpisë, atëherë do thot e kthen fytyrën tënde dhe takohesh me të. Prej etikës tjetër është që ndalohet shikimi i burrit në shtëpinë e qetrit pa lejen e pronarit. Do thot ndalohet shikimi i personit, tu nuk përfshihet vetëm se burri, përfshihet edhe gruaja. Ndalohet me shku ndokun për me marr me shikuar shtëpinë e qetrit pa lejen e pronarit të shtëpisë. Ne i kemi njerëzit të cilët kanë probleme me këtë aspekt, edhe shkojnë prej birës shtëpisë edhe shikojnë brenda çfarë ka. Shkojnë shembull troket derë nuk ja çel derën. Edhe çka bën? Thot ta shikoj a është dokush brenda ajo.
edhe e merr për bire edhe shikon. E ai personi I cili vepron një gjë të tillë, nëse ti e merr edhe ja qerron syrin atij, ja verbron, për ty nuk ka ndëshkim, edhe nuk ka shpagim. Sipas shariatit të Allahut azza xhel, nuk ka ndëshkim edhe nuk ka shpagim. Sepse përndryshe, nëse e bën një gjë të tillë, duhet shpagim. El ainu bil ain, syri për sy. Mirë po në këtë rast veçohet. Për arsye se shikimi I tij ka qenë shikim I ndaluar pa lejen e pronarit. Nuk lejohet me shku me shikun birën e ndokujt, do thotë birën e derën ndokujt pa mos marr leje do thotë prej pronarit. Nuk lejohet me dal me shiku shtëpinë e tjetrit, pa lejen e tjetrit. Prandaj Ebu Hurajra thotë që pejgamberi Allahut azza xhel ka thonë se kush shkon ndonjëri prej jush, edhe shikon në shtëpinë e tjetrit, pa lejen e pronarit, vetëm se lejohet në këtë rast që personi t'ia verbrojë syrin atij. Do thotë lejohet që t'ia verbrojë syrin atij. Nëse e verbron syrin atij, nuk ka as ndëshkim e as nuk ka shpagim. Për arsye se do thotë ai ka shiku pa lejen e tjetrit. Thotë me një ditë tjetër pejgamberi Allahut. Thotë nëse ndonjëri shikon shtëpinë e tjetrit pa leje, thotë edhe merr edhe hedh gurales në te. Thotë edhe ja verbron syrin atij, thotë për ty thotë nuk ka gjuna. As gjuna, as shpagim, as ndëshkim. Asgjë. Për arsye se ai person ka shikuar në shtëpinë e tjetrit pa lejen e pronarit të shtëpisë. Rregull tjetër etik tjetër është që preferohet që kërkimi I lejes të jetë 3 herë, nëse ka nevojë. Nëse shkon edhe kërkon leje, nuk përgjigjet hera e parë. Hera e dytë, hera e tretë, përfundon. 3 herë pastaj kthesh. Nëse nuk ta hap derën, nuk paraqitet largohu. S'ka nevojë do thotë që ti përmendej aty brenda. E thot pejgamberi Allahut azza xhel, kërkimi I lejes për të hyrë brenda për ndonjërin prej jush është 3 herë. Nëse nuk jepet leje, ktheu. Pavarësisht pronari gjendet brenda apo jo. Kjo nuk luan rol. Nëse ti si musliman shkon edhe I troket ndonjërin der një herë, hera e dytë, hera e tretë, nuk të hap derën, atëherë largohesh edhe kthesh prap. Pavarësisht është pronari brenda apo jo, kjo nuk luan rol. Kjo nuk është çështja jotja. E jotja mbetet 3 herë pastaj kthesh. Mirë pa ka raste kur veçohen, kur ka mundësi ndonjëri për me trokit më shumë, mundet. Kur nëse ta merr mendja se pronari nuk e ka dëgjuar të trokiturin tënd, shembull nuk ka xile, shtëpia është më larg, edhe ti I bie derës, edhe e shef se nuk rre shumë. E në kësi raste do thotë, nëse ta merr mendja që nuk e ka dëgjuar, lejohet që më shumë ti bish do thotë derës, derisa ta marrë mendja që pronari e ka dëgjuar, ose është përgjigj, ose do thotë nuk përgjigjet në atë moment. Mirë po do thotë, nëse e përfundon me 3, kjo është më e mira. Prandaj thotë edhe Maliku, thotë Imam Maliku thotë, do thotë që kërkimi I lejes është deri në 3 herë. Thotë nuk dëshiroj që ta shtoj më shumë se sa kjo. Thotë përveç se thotë nëse e di që pronari nuk e ka dëgjuar, thotë atëherë nuk është problem nëse personi troket më shumë se sa 3 herë. Mirë po, nëse e di që dëgjohet, shembull ka xile, edhe e di që 3 herë ka mundësi që dëgjohet, atëherë nuk ka problem. Herën e parë troket, herën e dytë troket, herën e tretë nuk paraqitet askush, atëherë do të largohesh. Edhe trokitjet e tua ose xile, rrahja nxile ose kërkimi I lejes me gojë nuk duhet që të bëhet me një herë, 2 herë, 3 herë. Kjo është një herë. Do thotë troket një herë, ndalesh pak. Troket edhe një herë, ndalesh pak. Troket edhe një herë, ndalesh pak. Ndoshta do thotë derisa dale jashtë njeriu, derisa të veshët, edhe do thotë ka qenë I zan derisa të paraqitet. Mirë po do thotë jo një pas një. Një herë, 2 herë, 3 herë, edhe pastaj do thotë kur e shef që nuk ka dalë askush, atëherë largohesh nga atë. Etike radhës është kur shkon tek ndonjëri për me trokit nderën e tij ose për me marr leje, nuk preferohet për me thon une. Kush është? Une. Kush je ti? Askush nuk e di. Kush je ti? A ke emër, a ke mbemër? Patjetër duhet do thotë identifikimi I personit. E në këtë rast do thotë urrehet kur personi shkon edhe e pyet pronari se kush është me thon une. Pa mos sek emër apo mbiemër apo I biri kujt është apo kush është. E do thotë thuhet ose thotë Xhabiri radhiyallahu anhu, thotë që kam shku tek pejgamberi Allah për çështjen e borxhit së babas vet. Xhabiri e ka pasur një breng të madh çështjen e borxhit vet. Pas vdekjes së babas vet e ka pasur një breng tjetër jashtë borxhit, ka qenë brenga e motrave të veta. Se I ka pasur thotë shumë motra, as doshja të përkujdesen ndokush edhe Xhabiri martohet me një grua e cila ka qenë e vej.
E në këtë rast do thotë pejgamberi Allahut i tha, po pse nuk e martove një beqarish e cila me të cilën loz apo loz ajo me ty, i tha ja Rasulullah. Tha unë tha i kam motra, tha i kam të mëdha, do thotë kanë qenë do thotë motrash, do të përkujdeset ndokush. E ka thënë beqaresha nuk ka mundësi ta dije këtë çështje, se si të përkujdeset për to. E atëherë do thotë e ka justifikuar veten këtë aspekt edhe do thotë e ka dhënë arsye çnosh sepse do thotë është martuar me një grua e cila ka qenë do thotë e ve dhe ka pas përvojë për sa i përket edukimit të fëmijëve. E shkon thotë Xhabiri shkova tek pejgamberi Allahut edhe më tha, kush është? I thash une. E tha pejgamberi Allahut, une. Do thotë kjo është një formë e paraqitjes urrëties pejgamberit Allahut për atë vepër që e bëri Xhabiri. Sepse Xhabiri nuk e ceki veten e tij do thotë me emër. Prandaj do thotë urrëhet me veprim një gjë të tillë. Mirë, por nëse personi thotë kush është, thotë është baba i filanit. Që njihet, do thotë ai person vetëm se është njohur me këtë nofk ose me atë epitet, atëherë dihet se kush është, nuk ka problem. Me ta do thotë kryet. Nëse ndonjëri ka mundësi me thonë po unë jam filani i biri filanit, ban. Nëse ndonjëri thotë unë jam mjeku filani, ose jam gjykasi filani, ose jam, do thotë e ke një profesion me të cilin njihesh, sepse ka mundësi me thonë kush është Muhamedi, cili Muhamed, se ka shumë Muhameda. Atëherë se ose i thu Muhamedi i biri filanit, ose i thu do thotë Muhamedi, ose i thu shembull mjeku Muhamedi, që e njohin do thotë njerëzit për profesionin e tij, edhe e njohin se personi i cili është. Nëse personi i cili del edhe vjen te dera, edhe troket nder, edhe i thotë se janë filani, edhe me të dihet se kush është filani, atëherë është mirë. Është arrit synimi i përgjigjes pronari shtëpisë për sa i përket marrjes së lesë. Nëse do thotë nuk e një, ka nevojë për qartësim, duhet që qartëson. E që kush i e filani i biri filanit. Për këtë arsye kur shkon te dera me vetë, edhe troket nder, edhe thotë kush është, thuj me emër, nëse nuk njeh thuj filani i biri filanit. Pastaj nëse nuk njeh me mbiemër, do thotë derisa ta kuptojë kush është, nëse dëshiron personi për me ditë. Nëse shkojnë 2-3 veta ose më shumë. Si te na si ndodh nganjëherë, kur shkon njëri edhe thotë kush është, thotë filani, kur hyn brenda hyn 2-3 veta. E për ku dulen këto 2-3 veta? Askush nuk e di. Në këtë rast, gjithë e cekin emrin. Kush është? Filani. Do thotë janë 3-4 veta, apo 5 veta, apo sa kanë qenë, do thotë, kanë shku edhe kanë kërku, do thotë, leje që të hyjnë, do thotë, në shtëpinë e ndokujt tjetër. Etike radhës është, për atë i cili dëshiron që të merr leje, duhet që derën nëse e troket, ose nëse i bie derës, mos të i bie me ashpërsi dhe me agërsi. Pejgamberi Allahut azza wa jall kur kanë shkuar sahabët dhe kanë kërkuar leje tek pejgamberi Allahut, derën e kanë trokit me thojtë të tyre. Kjo ka qenë do thotë morali i lartë të tyre. Nuk kanë dashur ta pengojnë pejgamberin Allahut, dhe nuk kanë dashur në asnjë formë, në asnjë lloj mënyre ta lëndojnë dërguarin e Allahut azza wa jall. E thotë Enesi radhiyallahu thotë që pejgamberi dyert e pejgamberit Allahut janë trokit çdo herë me thojtë. Let, qet, që mos t'i pengoje pronari i shtëpisë. Mirë po tek pejgamberi Allahut azza wa jall ka qenë do thotë dera, pastaj më janë ka qenë do thotë shtëpia, do thotë ka qenë afër. E ka dëgjuar pejgamberi Allahut. Mirë po ti tash nëse i bie derës me thonj, askush nuk dëgjon. E prandaj thotë Ibn Haxheri, thotë kjo e paraqet moralin e sahabëve, edukatën e tyre, sjelljen e tyre. Edhe kjo do thotë për arsye se ka qenë afër pejgamberi Allahut me banim. Mirë po nëse pronari jeton më larg, shemo derën e ka këtu. Mirë po shtëpia e banimit atij është më larg, shtëpia, edhe nuk ka mundësi për me dëgju, lejohet për me trokit me diçka e cila është më e fuqishme. Qoftë ai do thotë e ki do thotë me dorën tënde ose me diçka tjetër me qëllim që pronari i shtëpisë ta dëgjojë të trokiturit nder. Mirë po jo sikurse te ne kur shkon dikush i mshon me boks. Apo ose i bie do thotë me fuqi ta çet derën këtë piveni. Çfarë do bie kjo? Kjo nuk është do thotë prej edukatës, nuk është prej rregullit. Islam, pa tjetër do thotë besimtari, është mirë që kur shkon, trokase do thotë nash fuqi sa i dëgjon pronari i shtëpisë. Sepse nganjëherë nëse trokitet dera shumë fort, ka mundësi ndonjëri me mendu se ka policia. Është problem. Si shkar do thotë një tek partani i cili e cek ka shku një gruaj ka rënë der, kur ka dali ka thonë, "Kjo trokit mja jote është trokitje e policisë. Nuk është trokitje e gruas, nuk ka trokitje e cili ka për musafir. Do thotë është një trokitje e cila trokitje njërin e frikson. E do thotë që besimtari kur shkon i afrohet derës, trokit do thotë me maturi.
edhe troki do thotë ashtu siç i ka hije do thotë një muslimani. Etika e radhës është nëse pronari i shtëpisë thotë ktheu. Nëse shkon troket nder. Edhe pronari prej brenda thotë ktheu. Edhe ke drejt për me thonë ktheu. Nëse ndonjëri vjen te ti dhe troket nder, i thu kthehu, ai e ka për detyrë për me u kthy. Prandaj thotë Allahu subhanahu wa taala, wa in qila lakum irji'u. Thotë nëse juve ju thuhet kthehu, thotë farji'u, kthehuni, huwa aska lakum. Kjo është më e mira për juve. Pse është më e mira për juve? Për arsye se ti nuk e di pronari i shtëpisë çfarë gjendje është. Ti nuk e di se pronari i shtëpisë si është. Ti nuk e di se çfarë ka brenda fare. Si është gjendja brenda. A kanë problem? A kanë smut? Pronari nuk është mirë, nuk do për me taku. Ka njëri brenga, ka gale. Nuk i ka brengat e tua. Thjesht nuk do. Kjo është më e mira. Thotë Allahu ktheu, se kjo është më e mira për ty. E nëse ndonjëri thotë, po mirë. Pse mu me më thonë ashtu? Pse kush është ai? Si më thonë ai mua ashtu? Pse më bëu këtë? Unë po vi, ta shoh ai po më thotë ktheu. Me po ti nuk e di se brenda çfarë ka. Ti paragjykon, flet mirë po ka diçka që të ka thonë ktheu. E në këtë rast, nëse pronari thotë ktheu, e ka atë drejt për me thonë ktheu. Nëse thotë ktheu, patjetër ktheu. Edhe s'ka nevojë as me një mallsi, përkundrazi. Duhet që të gëzohesh, ta pranosh do thotë me zemërgjësi. Që është i kënaqur. Kur thotë vllajot musliman ktheu ka diçka. Çfarë ka një Zot e ti? Mirë po do thotë ti duhet ta respektosh këtë urdhër. Prandaj thotë Allahu subhanahu mos hyni shtëpitë e ndonjëri tjetri derisa hatta testanisu. Fjala istinas nuk ka fjala istidhan në Kur'an. Do thotë nuk ka në këtë rast nuk ka fjala istidhan kërkim leje. Ka istinas. Istinas do thotë është afrim. Afrim është dashuri, butësi, shoqëri. E thojnë dietarët se nëse hyn brenda, edhe pronari nuk të pranon me zemër gjerësirë, ka diçka, mirë po i vjen rand për me të kthy. Edhe shef se nuk është i kënaqur me ardhjen tënde, mos rri. Ktheu. Parasysh se nuk është në gjendje ai për me qenë çok me ty, për me të miqasu, për me ndin ndoshta ka diçka, po i ka rand. Të ka po i ka rand se të kthen, edhe nuk do për me tregu se çfarë ka. Nëse e shef se gjendja e tij është e tillë, ktheu. Mos rri. Nëse nuk ka nevojë. Do thotë, nëse nuk është diçka patjetër për me ndejt aty. Ke shku me pa thjesht, e pani selam ktheu. Del, largo. Kjo është më e mira. Etika e radhës nuk lejohet për me hyrë në shtëpinë e tjetrit pa mos marr leje nga pronari. Nuk ka mundësi me marr me ndonjë shtëpi pa mos pas lejen e pronarit paraprakisht. Për arsye se ajo nuk është pronë jote, është pronë ndonjë tjetër. Pronën e tjetrit nuk ka mundësi ti për me hyrë me shfrytzu, pa mos marr leje. Nëse pronari që leje mirë, nëse të ka dhënë paraprakisht leje më herët mirë, nëse nuk të ka dhënë leje, edhe ti dëshiron për me i brenda, nuk është askush, s'ka nevojë për me i brenda. Do thotë që ti largohesh edhe nuk hyn, do thotë brenda. Kjo është do thotë më e mira. Parasysh se nëse hyn brenda, edhe ndodhi çka ke për me dhënë llogari për atë. Prandaj askush nuk është, s'ka nevojë për me i brenda. Përveç rasteve jashtëzakonshme. Ka ndodhur shpërthim, ka ndodhur kanale është, për shembull, ujitje diçka ose ka ndodhur diçka që duhet patjetër për me hiç, nëse nuk hy, do të dëmtohet shtëpia. Në këtë rast, atëherë do thotë hy pa leje, nëse nuk është askush, atëherë do thotë hym brenda, edhe do thotë e rregullon atë çështën që duhet për me rregullu, largohesh do thotë pastaj prej aty. Etika e radhës është nëse tharret pronari i shtëpisë, ta çon ftesën, ose e dërgon shërbëtorin, e dërgon një person i cili vjen deri tek ti për me thirr, në këtë rast do thotë nuk ka nevojë për leje. Kjo bazuar hadithin e pejgamberit Allahut azza wa jall ku thot pejgamberi Allahut që i dërguari i personit që unë e dërgoj deri tek ti është shenjë e lejes o pronarit që ti lejohet për me shku pa mos më leje për mi brenda. Unë kam dërguar një person deri tek ti, kam thonë shko thirrë filanin, se po më duhet. Edhe do thot filani kur hyn brenda nuk më leje me thon akoma mundsi për mi brenda, po hyn do thot direkt. Thot pejgamberi Allahut azza wa jall, nëse ndonjëri për ju thirret në ushqim edhe vjen me atë dërguarin që e ka dërgu personi, në këtë rast nuk ka, ose personi i cili ka, ai dërguari është leja e tij. E thojnë dietarët që ka argument që kur kanë shku kanë kërku leje. E si bën bashkimi me argumenteve? Disa thonë
që nëse personi i cili të ka thirr në ushqim ose të ka thirr për diçka në shtëpinë e tij dhe koha e thirrjes së tij ka qenë e afërt, të ka thirr tash, ti mas 5 minutave shkon tek ai, në këtë rast nuk ka nevojë me marr leje. Nëse të ka thirr mëngjes, ti ke shku mbrëmje, në këtë rast duhesh për me kërku leje. Për arsye se ka zgjatja shumë e gjatë. Disa thonë, kjo varet nga tradita. Tradita luan rol. Nëse me një vend prej traditës është pavarësisht e ka dërguar ndonjë apo jo, në këtë rast para se me hyjë në shtëpi, merr leje. Tash varet, nëse personi ka mos i shembull të jetë vet, do thotë nga njerëzit na tradita është kur personi është vet, atëherë hyj nuk ka problem. Kur e di se ka familjar, atëherë nuk hyj. Në varet do thotë nga tradita e rrethet edhe mendit do thotë ku jeton. Etika e radhës është që leja merret nga pronari i shtëpisë edhe kur del nga shtëpia. Do thotë te na kjo përdoret kur shkon dikon musafir edhe pastaj ulesh edhe rri kur çohesh para se më uçu, para se më ngri thon izën. Izën, atë fjalë arabe, për fjalës arabe idhen është do thotë leje. E kur thonë te na izën, e izën do thotë kërkon leje prej pronarit i shtëpisë dalë nga shtëpia. E kjo është etikë islame. Është edhe atë etikë e lartë. Ke hy me leje në shtëpi, kërkon leje që me dal prej shtëpisë. Pse? Për arsye se nëse nuk qep pronari i shtëpisë leje, atëherë ti ke për me dal aty si të dush ti. E kjo padyshim se i pengon pronarit. Edhe randon, edhe ngushton. Se nuk ka mundësi ti tash dalish prej aty si do ti. Aty shtëpi ka njerëzit. E në këtë rast para se me dal, është mirë me kërku leje, me thon pronari i shtëpisë, a ka mundësi po du të dal. Do thotë e përfundova nden, po du të çona, a izën të na si shtojnë do thotë, kjo është leje, apo më ble për me dal, pronari e shef, nëse shtëpia është e pastër, ka mundësi për me dal, atëherë i jepet leje. Nëse jo thotë prit pak, i rregullon çështjet, e rregullon terrenin për me dal, pastaj del. Thot pejgamberi Allahut, siç e thek Ibn Omeri, që pejgamberi Allahut thotë nëse ndonjëri shkon ta vizitoj vllahun e tij, edhe ulet tek ai, mos ngritet derisa mos të kërkojë leje prej tij. Do thotë para se me u ngrit, merr leje prej pronarit të shtëpisë që të ngritesh nga shtëpia. Etika e radhës është a duhet për me kërku leje për me hyrë në dhomën e nanës apo motrës tënde. Ose do thotë kush është dispozita e tyre përse i përket maharimit. Padyshim se çështja e kërkimit lejes ka ardhur për shkak syrit, që të mbrohet syri. Truhet shenjtëria e shtëpisë, truhet avreti. Edhe tek nana dhe tek motra duhet që të kërkojë leje personi para se të hyjë në brenda. Pavarësisht që e ke non apo e ke motër, ato nuk dëshirojnë për me i pa me një pamje që nuk duhet që të shihen, ose që me një pamje që ti nuk dëshiron për me i pa ato. Prandaj edhe kur shkohet brenda kërkohet leje. Trokitet nder edhe kërkohet leja, ka mundësi për me hi ajo. Thotë Ilkame, thotë se erdhi një njeri tek Abdullah, edhe e pyeti, thotë, a të marr leje për me hy tek nana ime? I tha nana jote, tha, ka mundësi me qenë me një gjendje të cilën ti nuk dëshiron çdo herë për me pa ashtu. Me një transmetim thotë Muslim ibn Nadhir, thotë që e pyeti një njeri Hudhaifën radhiyallahu anhu, edhe e pyeti, thotë, a të marr leje për me hy tek nana ime? I tha Hudhaifja, i tha po, sepse tha ka mundësi për me po një gjë të cilën ti e urren. Me një transmetim, athaja thotë që e pyeta Ibn Abbasin, edhe i thash, a të kërkoj leje për me hy tek motra ime? I tha po, motër e kam, për te për kujdesim une. I tha Abdullah ibn Abbasi, i tha po, tha ti apo dëshiron për me po motrën tonë dhe lakuriq? Padyshim që jo. E do thotë që besimtari para se të hyjë brenda në shtëpinë e nënës ose në shtëpinë e motrës ose në çdo njeri që ndërlidhet që është në dispozitë me to teze apo halla, pavarësisht kush është, duhet për me kërku leje. Sepse nuk ban për me hi me një gjendje me gjetë personin me gjendje të cilën ti nuk do për me pa, ose ajo nuk do thotë për me pa. Për sa i përket gruas gjatë hyrjes në shtëpi, a duhet për me marr leje ajo? Kur ti shmrejna, a dush me marr leje për me hitë gruaja? A i tha po? Beqar, thonë që dimi. Që janë të martum? Orda? Po. Përpara, po ka alo. Përpara, po dhe alo ka dhe në për disa shtëpia, kur hi burri mrejna koll. Apo? A keni po kur hi do thot ka ner i rrejnë kundrët. I më shonë do thot me kundrët tokës, po. Kjo është tamam. Edhe kjo është për islamit.
E do thot pëlqejet burri kur të hyjë në shtëpi, mja po me dije grua se po hyjë në shtëpi. Kjo është për një arsye, që kur e dëgjon gruaja se po hyjë burri, që gruaja nëse është në një gjendje që nuk do me po burri vet, shembull nuk është e zbukuruar, nuk do me po burri ashtu, që të përgatitet që t'i dalë burrit ashtu si çdo burri vet. E prandaj thot Zejnebi, gruaja Abdullah ibn Mesudit, thot kur vinte Abdullah ibn Mesudi në shtëpi, kur hynte brenda kolti, me qëllim që nuk dëshironte për me pa te gruaja e saj një gjë të cilën ai e urren. E kur e pyetën Imam Ahmetin për një burr i cili hyn në shtëpinë e tij, a duhet për me kërku leje? I tha, i lëviz në allanet e tij kur të hyj brenda. Do thot pëlqejet një gjë tillë, nuk është vajib, nuk është detyrim. Për arsye se Ibn Xheriri thot për atojën që e ka pyet edhe i ka thonë, a është detyrim për me kërku leje burri për gruan e vet? I ka thonë jo, mirë po pëlqejet. Pëlqejet nëse ka mundësi. Mja bë me dije do thot gruas me një formë që burri po vjen me qëllim që ajo mos ta gjejë me një pamje që nuk dëshiron gruaja do thot të dalë para burrit saj. Kjo vlen edhe për ata të cilët janë martuar, mungon një periudhë gjatë prej familjes. Edhe dëshirojnë që gruan e tij ta befasojnë. Edhe i shkojnë natën ose i shkojnë me një kohë gjatë ditës, dëshirojnë ta befasojnë atë. Kjo nuk është mirë. Për arsye se Islami na mëson ndryshe. Nuk ban për me shku në shtëpi. Në atë periudhë shembull ka qenë natë, nuk kanë hyrë në shtëpi deri në sabah. Për arsye se nuk kanë dash për me hyrë brenda në shtëpinë e tyre, nga frika se gratë e tyre janë me një pamje që nuk dëshirojnë që ato qihen ose ato dalin para burrit, ose frika e madhe që ndoshta kanë pas ndonjë musafir, ka qenë vllau i gruas, ka qenë baba i gruas, edhe i kanë thonë në Allahun e thjesht, kanë menduar se ka ardhur ndokush në shtëpinë e tyre që mos bën problem. Kanë prit deri në sabah. E prandaj befasisht nuk ban për me shku gruas, po duhet ta lajmërosh. E lajmëron, i tregon që jam nis edhe po vi, që gruaja të përgatitet për burrin e saj edhe zbukurohet. Kjo është ato synimi, qëllimi i kësaj. E kjo do thotë është e ngjashme mirë, po kjo është do thotë për brenda për sa i përket burrit me gruas. Jo do thotë ai para personit i cili vjen do thotë edhe mungon një periudhë më gjatë. Etika rrallës e fundit për ata persona që janë në shtëpi, në vazhdimsi, sikur se shërtot, në atë periudhë kanë qenë skleverit, dhe fëmijët që hyjnë edhe dalin shpesh, a duhet për me kërku leje apo jo? Padyshim se po. Allahu subhanahu ka dhënë urdhën në Kur'an. Prandaj Allahu subhanahu i ka cek do thotë 3 kohë kur persona që nuk e kanë arritur moshën e pubertetit. Ende. Ata persona sillen në shtëpi. Ata persona në 3 kohë kanë për detyrim me kërku leje që mos të hyjnë brenda. Koha e parë është koha para namazit të sabahut. Koha e dytë është koha e kailulës, ku është koha do thotë e pushimit pas namazit drekës. Do thotë mes namazit drekës deri në kindi. Edhe koha e tretë është pas yatsis. Këto 3 kohë, fëmijët që nuk e kanë arritur moshën e pjekurisë, mirë po janë moshën e dallimit, do thotë diku prej 7 vjet, 6 vjet, 7 vjet, ku kanë filluar të dallojnë gratë e mira nga e keqja. Atëherë do thotë fëmia kur fillon që të dallojë gratë, edhe di se cila grua është e bukur, cila jo, mund që ta vlerësojë ai fëmijë, nuk ban për me fut brenda. Do thotë me gra, është më mirë me largu, e para dhe e dyta, me gratë që nuk janë mahrem normalisht. Me gratë huaja, edhe do thotë kur hyjnë do thotë në shtëpinë, te shtëpitë të dhoma e prindërve vet, ose të nënave të mos të hyjnë para prakisht po mos kërku leje. E trokasin der, edhe pastaj nëse i jepet leja, hyjnë. Në kohën e pejgamberit Allahu shembull ka qenë nuk kanë pas dyer, kanë pas do thotë perde. Ka qenë më problematike. Tash elhamdullah ka dyer. Mirë po edhe pse ka dyer, është mirë, edhe pse mbyllet dera, ka mundsi njëri me harru derën. E do thotë këto 3 periudha janë do thotë periudha xhumi. Periudha do thotë ku njeriu rehatohet, qetësohet, nuk dëshiron askush t'i pengon. E këto 3 periudha është mirë që para se me hy brenda me trokit në der, edhe ose përgjithësi mos mi pengu. Të mëdhojt nuk është mirë me shku, kurse ata që janë do thotë nën moshën e pubertetit, është mirë para se me hy ata dhe shërtor, nëse ka shërtor, mos të hyjnë pa mos kërku do thotë leje. E këto janë do thotë disa nga etika që ndalidhen me çështën e marrjes së kërkimit të lejes para se të hysh brenda. Do thotë e para nga ajo që bën kur shkon, e para është që thuaj selam aleikum, a ka mundsi për me hy, kjo është rregulli i parë. E rregulli i dytë është do thotë që kur të hapet dera, largo ose në majt ose në gjasht, që mos shofish brenda çfarë ka, mos shin pa leje. Nëse thuhet largosh,
troket derë 3 herë nuk paraqitet, largo, mos u mundohet që me marrë me shiku do thot brenda, mos u bën kurreshtar që me shikuna për bira, dyreve ose me hip do thot lart siç e bëjnë disa që shikojnë brenda se kush është ose çfarë bëhet. Edhe çështja tjetër është do thotë që kur shkon kur troket derë, mos troket me fuqi, po troket do thotë aq sa ka nevojë për me trokit brenda kur je, kërko lej prej motrës, prej nonës për me hyrë brenda, edhe në koha do thotë kur janë gjumit mos u afro afër derës, nëse ka nevojë trokit, nëse jo, largohu do thotë që njerëzit pushojnë edhe mos hyj do thotë brenda pa lejen e tyre. Këto 3 raste që e ka lejohet për me hyrë për do thotë brenda, ose do thot në raste të veçanta, që janë raste specifike dhe ka nevojë do thot për mi thirr ose për me hi do thot, në kësaj raste do thot janë raste të veçanta, me pa raste të tjera do thot ndalohet hyrja pa leje. Kjo është shkurtimisht për sa i përket etikës së marrjes së lejes për të hyrë brenda në shtëpi. Elusi Allahu azza wa jalla që na betison edhe ta bën nga ata që kanë edukatë dhe kanë sjellje edhe i respektojnë ligjet e Allahut azza wa jalla. Wa kullu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.